Njeriu nëse hyn në shtyp shkronjë dhe me bryllin e ti imshon shkronjave që janë nga elementi i veçant që shtypin letrën që të formohet një liber, një shkrim, një fjali. Me bryllin e ti, vizita e pare ti në shtyp shkronjë, imshon në shkronjave, shka përderdhen ato shkronja dhe bin në fleta dhe çka me pa nga shtypja e shkronjave në ato fleta ka dal kjo poezi. Allahu thot, kam qenë thesari fshehur dhe i panjohur, andaj i krijova krijesat për t'u bërë i njohur. Qiejt dhe toka kanë qenë një tërësi, pastaj unë i ndava në këtë gjithësi. Unë nga uji gjallësat i kam krijuar, pasi qiejt dhe tokën i kisha përfunduar. Krijesave të mia afatin ja caktova, me funksionim në gjithësi i sistemova. Më përkujtoni mua me falenderime dhe më madhëroni me lavdërime. Për të gjitha botët jam sundimtar, deri në kiamet i vetmi ngadhnimtar. Asgjë s'ka ekzistuar, tha Resulullahu, kur ishte dhe ka ekzistuar Allahu. Ai edhe tani është si atëherë dhe do të ekzistoj për herë. Kështu pohojnë pejgamberët e Zotit, elita më e veçuar e lavdi plotit. Allahu është dritë mbi dritë, krejtë gjithësia prej ti shëndritë. Gjithë dituria e ti absolute nuk ka fund, me gjithë pushtetin e vetë vepron çdo kund. Ai është mbreti dhe pronari krejt gjithësis, si gjithë krijues i vetëm i tërë krijimtaris. Çka ka në qiej dhe në tokë e madhërojnë, i shprehin frikë respekt dhe e lavdrojnë, dietarët kur gjithësin e vështrojnë, të magjepsur duke medituar thojnë, këtë gjithësi o Allah, se krijove kotë, dëshmojmë se vetëm ti e një Zot, përveç Allahut s'ka tjetër perëndi, këtë vërtetësi le ta di çdo njeri, vetëm gjithë krijuesi është unikat, kush thot se ka rival, bën mëkat, i përjetëshëm o Allah, i e vetëm ti ke qenë dhe do të mbetesh një. Kjo poezi u formulua me një bryll të gabuar, dhe të shtypura në fleta. A beson dikush këtë? Apo duhet që këto shkronja t'i rendit dikush, këtë poezi t'a thur dikush, dhe t'a sistemoje shtyp shkronja dhe të del në shesh kjo poezi? Nuk ka mundësi ky aheng i madh në kozmos, në univers.